Përshëndetje nga kuzhina Nerit. Tash ju përshëndes prej gjysës notës, pra prej Syfyrit. Alo, së Syfyri, jam të përgatit një gjelë për Syfyr sot, dita e parë e Ramazonit që është Syfyri parë. Jam të përgatit një gjelë shumë të shishme, pashtu dhe qpejt, me perime edhe makarona, pashtu, përbërësit që na nevojiten janë një patate, një qep, dy thelbi hudher, mandej një karot, porre, gjysmen e porre, kështu, një shtangën shmithon, gjysmen e porrinit, mandej një luk të gjelles me salz të domateve, pak makarona, një luk të gjelles veget, një luk të mesme krip, edhe vaj. Morim spori vajen, edhe e hedhim në të njire. Amanda i hedhim thelbet të hudhrës edhe qepën e kavërdisim. Pas një gjelë e lehtë edhe shumë e shishme. Pasi është ka vërditur qepa me thelbet e hudhrës, i hedhim tash perimet tjera. Basi kemi ka vërdis edhe perimet, ta shi hedhim edhe makaronat, kripen, vegetën, një luk të gjelës me salz të domateve, edhe pak biber të zi. Të përzina, pras të gjithë, bosku. Që kemi ka vërdisë dhe perime, ta shtë shtojna uj. Dhe e sa të bëllohen perimet krejt, shtojna uj, edhe ta shtë e mbëllohen atë nxerën me kapak, ku e lem të zjet edhe gjela nga dal, edhe pse zjet shumë shpejt, e lem kapak të zjet. Gjella përzijet nga një herë plak, e largujmë kapakun edhe prapë të mbulojna me kapak të nxirën. Kemi shtu edhe pak uj, edhe prapë të mbulojna të nxirën me kapak, lem të zijet edhe pak gjella. Edhe gjella është gati, 35 minuta deri në 40 minuta, pra zihet shumë shpejt, edhe asë që keni nevojë me përdorë bukën, sepse janë makaronat edhe
patatja. Unë e ha kështu pa bukë pra. Ashtu kështu në syfyr buka së më shkon shumë. Veç që është se vopë më qënë syfyr. Kështu që kjo gjellë është perfekt për syfyr. E kemi nëllë ploqen. Edhe gjella është e gatshme. Qisim në pjot. Mundeni po ashtu edhe për iftar me përgatit. Pohet shumë e shishme me dëvërtet. Edhe zihet shumë shpejt. Ishte gjella që përgatita pra për syfyrin e parë sot. Juve ju bëft mirë, syfyri juaj, ju uroj agjërim të lehtë. Kësmet i shalla na shkon mirë deri në fund. E na pranohet që është kryesorja tek Allahu agjërimi. Ju bëft mirë syfyri juaj nga kuzhina e Nerit ju them. Deri në recetën e radhës, miru pafshim.